ata me filma, me incizime, nuk kanë thashe theme, kanë shpifje. Quhet shtypi lirë, po në fakt është shtypi e lirë e qytetarëve. Do të thonë masazh brutal në trurin e vogël. Nuk është hera parë që media pushtet i katërt të vihet në shënjesën e kryeministrit Rama, edhe pse në pritje të miratimit të një pakete antishpifje, vetë kryeministri nuk i ndal etiketimet që për qytetarët shqiptar në një vend tjetër nuk mund të ndodhin. Po shpif vetë pandaj do të duket sikur me të shpifik. Shpif vetë. Tani kjo është një situatë në cilën është krijuar, nuk është e mirë. Po si të goditësh në sustë e popullit, si të goditësh këta, si tjetë e drejtë kjo të goditësh, në sustë e popullit. Kështu i quajnë Amerikë këtu, nuk e di si i quajnë. Në raportën e fundit të Freedom House, Shqipëria rënditet në mesin e vendeve ku media është pjesërisht e lirë. Gjithashtu në këtë raport është ngritur edhe alarmi për presionin politik në të cilën mediat punojnë.